Sot në komunën e Gjakovës është mbajtur akademi për kujtimore për shkrimtarin, piktorin, poetin dhe adhetarin tashmë të ndjer Murteza Xhaj Nura. Në këtë ceremoni lam të mirë se erdhen familjar, miq, përfaqësues të institucioneve lokale dhe qendrore, si dhe ata të komunitetit artistik. Para se të fillonin fjalimet, ata që erdhen në këtë akademi uftuan për një minutë duartrokitje. Ndërkas në fjallën e ti Hyrsa, Arment Bokshi, në kryetari komunës së Gjakovës, u shpres se familja Nura është simbol i kombit, arsimit dhe kulturës. Njeriu dhe figura për të cilin jemi mbledhur sot këtu, nuk mund të përshkruhet brenda një fjalimi murtor. E aq më pak, kontributi dhe vepra që po e lë pas. Patrioti, shkrimtari, poeti dhe piktori i ndëruar Murteza Nura. Baca Xhaj ishte dhe do mbetet njeriu i vlerave të mëdha, pasi që njëra nga vlerat që përçante tek të tjerët ishte dëshira e tij e flaktë për bashkim. Ai jetoi çdo çast të jetës për të qenë bashkë me popullin e tij. Me dy vokshi nga komuniteti i shtë burgosurve politik, u shpresë se sot Murteza Xhaj Nura i bashkoj të pranishvit në sallë me dhimbje. Sot nga ka bashkuar me dhimbje Murteza Nura, Xhaj Nura, Baca Xhaj, si që thirnin me respekt e dashuri, brezat më të rritë të burgosurve politik dhe pastaj edhe gjithë të rritë pa dalim. Baca Xhaj, një përfaqësues tipik i segmentit intelektual e artistik të lëvizjes kombëtare, shkrimtare, shqiptare. Murteza Xhaj Nura një jetë i kushtoj çështjes kombëtare. Kështu shpreh Hyda Dobruna, kryetari shoqatës së të ish-burgosurve politik. Sot po ndahemi nga shoku, bashkëpërbimtari dhe bashkëvojtësi im i respektuar Xhaj Nura, që një jetë të tërë i kushtoj çështjes kombëtare. Si unë, ashtu dhe Xhaja, ishim mësues dhe paranesh po hapej ti perspektive rejetësore. Por gjendja e rend e një robërie të egër, në që gjendë ndodhej popullit shqiptar në territoret e Jugoslavisë hegemoniste, për një pjesë të madhe të popullit e sidomos të inteligjencës po bëhej gjithnjë i padrushme. Donë se fuqi të mëdha që në Kongresin e Berlinit ja kishin caktuar një fat të rend popullit shqiptar, duke e lënë jashtë kufive shtetëror 2/3 e tokëve shqiptare. Rushdi Sefa nga shoqata intelektualeve në Gjakov u shpres se Nura i takon komunitetit intelektual. Shoqata intelektualeve Gjakova dje mori lajmin e hidhur që pas kanë mbet pa njërin nga bit me të denjë Gjakova, Kosova e mbar Shqiptaria. Pa Murteza Xhaj Nurën, piktorin, poetin, shkrimtarin, publicistin, disidentin të dënuarin politik, i cili edhe pse nuk kishte grada shkencore akademike, me bëma të tia i takon komunitetit intelektual. Ishte, sukurse e pakzuan, intelektual i katërhurave. Në Akademin Lam të Mirësët të figurës së Murteza Xhaj Nurës, erdhen përfaqësues nga qandra për mjekësi fizikale dhe rehabilitim në Nanaile. Ngushtimet e personelit mjekësor në Nanaile për Bacën Xhaj. I paharrueshëm koftë kujtimi për këtë kolos të kombit, pashtu në mesin tonë e kemi edhe profesor doktor Enver Haxhiun, edhe në e mundi i apërcel të gjithë juve ngushtimet. Veç u e them me keqardhje, e kam një porosi për Bacën Xhaj. Jo një ditë, jo një javë, jo një muaj, një vjetë, vitët tëra. Personel mjekësor i nënës Nanaile sot ka dëtëzije, dje kanë kajtë me lëtë, për kujdesin që kanë tërguhe ndaj Bacën Xhaj. E kemë profesor doktor Enver Haxhiun, një prej mjekëve më të famshme që i ka kombi shqiptarë. Nuk ka kalu, po thëm javë, pa i shku Bacën Xhaj në dhomë, pa kujdes për shëndetin e ti. Një javë e natër këm pasë, dune me që në vandë. Fjallë të fundit kanë qenë popull, ushtri edhe bashkim.
U lexuan edhe telegramën ngushëllimi për familjen Nura të dedikuar nga kryetari i AK-s Ramush Haradinaj, si dhe nga klubi letrar Gjon Nikol Kazazi. Homazhi nga përfaqësues të institucioneve por edhe qytetar të shumtë u bë në fajen e Pallatit të Kulturës Asim Vokshi. Varrimi u bë në varrezat e qytetit të Gjakovës.